Te vitamina B3, se i me të mbojt, vitamina B3 ndikon me i metabolizu edhe karbohidratet, edhe yndyrnat, edhe proteinat. Do më thonë, këtë rast në ndihmon mu tret që duhet, edhe i ndihmojnë trupit për me prodhu energji. Kuptohet, acidi folik edhe vitamina B12 ndikojnë edhe në formësim të gjakut, edhe në formimin e qelizave të gjakut, edhe këtu preferohet, për shembull, në këtë rast më marrë edhe vitamina C, për shkak që ndihmon me përthith edhe hekrin, që është si mineral. Më thonë, vitaminat B najherë shumë i neglizhojmë, të pas parasysh që janë shumë edhe na duken shumë të vogla, një farë forme i neglizhojmë, po janë jetike për organizmin. Do më thonë, njëjtë sikur me mendu që një vetur mundet me ecë pa benzin. Po. Më thonë, ti mundesh me tentu, po nuk ecë. Më thonë, janë jetike për funksionin e organizmit, njëjtë qysh është edhe karburanti për veturën. Po.